Cilat janë disa nga shenjat më të lehta që fillojnë shfaqen, deri në shenjat më të rënda, pasa që duhet na drejtojnë më njëherë tek specialisti. Po, kryesisht ajo që ka flitet dhe raportohet në këto ditë është që shenjat gastrointestinali janë kryesisht më së shumti. Pra, edhe në këto raste që janë raportuar, pjesa gastrointestinale ka qenë më evidente, që do thotë diareja, dhimbjet e barkut, të vjellat, të përzierat, një zbehtësi e përgjithshme e fëmijës, një dopsi trupore, duhet jenë në fakt një shenjë alarmi për prindrit.